Zëvendës kryeministri Niko Peleshi dhe ministri i energjisë Damian Gjiknuri inspektuan punimet për ndërtimin e hidrocentralit të Moglicës, pjesë e projektit hidroenergjetik të Devollit, investimi i kompanisë norvegjeze Statkraft. Zëvendës kryeministri Peleshi tha se vlera e kësaj vepre nuk është vetëm ajo e shtimit të kapaciteteve energjetike me rreth 17%. Kjo vepre e madhe ka edhe vlerën e një përmirësimit jashtëzakonshëm infrastrukturor të një zone me potencial të Shqipërisë, e ka afruar me kryeqytetin dhe me qendrat tjera të banuara zonën e Gramshit, për bërë një model për sipërmarrjen shqiptare, për bërë një model edhe një standard i cili do të ndiqet dhe duhet të ndiqet edhe nga veprat e tjera. Ndërsa për ministrin e energjisë dhe industrisë, sektori energjetikës po vijon të thisë investime strategjike për vendin dhe hapësirë për këtë po krijon edhe ligji i ri për energjinë e rinovueshme. Investimet e huaja vazhdojnë të progresojnë në Shqipëri, ashtu siç janë edhe investimet e tjera në fushën elektroenergjetike, dhe ligji i ri i energjive të rinovueshme me garancitë që ka dhënë aty do të shtojë akoma më shumë interesin në fushën e investimeve. Për hidrocentralin e Moglicës, Statkraft ka investuar 150 milion euro, ndërsa është planifikuar që në qytetin e Maliqit të ndërtohen 23 shtëpi zëvendësuese si pjesë e programit social.